Siç ka qenë për shembull mbas edhe renditja jote e tretë në festivalin e fundvitit kur shumë njerëz përmendin edhe faktin që ti mund të jesh fituese. Po. Je zgjënjur ose edhe herën e fundit që nuk isha fare pjesë e treshës. Kjo është akoma më. Kjo ishte akoma më dhimbshme. Më dhimbshme. Por që publiku më mbështeti shumë, edhe besoj kënga ishte mjaft e mirë dhe ato që e vlerësuan kishin shumë përshtypje të mira. Qamti në backstage? Jo. Nuk e qarë asnjëherë, nga nervat, nga inati? E kam bajtur për brënda, nuk jam tip që qaj, qaj është letë. Po që çdo gjë kalon edhe thjesht më kanë dhënë më shumë forcë. E mendoni kthimin sërish në festivalin fund vitit? Momentalisht jo, derisa të jem unë sigurt që projekti i radhës do jetë më i mirë se pjedestali apo pendes. Edhe derisa mos të dëgjoj më se kush do e fitoj 6 muaj përpara. Atëherë besoj se do jem gati për të marr pjesë. Uri me vajzë se nuk besoj se do ndodhi deri mos ta dëgjosh. Nuk se ka përfunduar. Po duket se ti nuk do marrësh më pjesë kurrë në festival, ose vetëm nëse dëgjon që do fitoj i nisi edhe atëherë.